Uthull, Sapun, ujë me sodë, Stop. Thuaj stop këtyre metodave popullore për kujdesin intim. Ha Mariza, pse do përdorur këto sete? Duhet i themi stop njëherë përdorimit të atyre metodave popullore që i kemi dëgjuar shumë dhe duhet i themi po setit ton të produkteve Marvi. Jo. Janë dy produkte të cilat janë me përmbajtje natyrale, të cilat mund të përdoren çdo ditë si nga femrat dhe nga Pra meshkujt përdorin çift. dhe ruajnë pH-in e zonës intime. Pa mund të përdorë Mariza për infeksione mykotike dhe infeksione të tjera intime? Po, mund të përdoren avni dhe për infeksionet mykotike dhe për infeksionet bakteriale, për të larguar skuqjet, irritimet, sekrecionet e shtuara, aroma kjo të këndshme e të tjera. Sugjerojmë fillimisht që të përdorni detergjentin ton Larës Marvinia dy herë në ditë në mëngjes dhe në mbrëmje, mjafton një sasi e vogël dhe më pas e shpjani me ujë të bollshëm. Dhe për efekt më të mirë, sugjerohet aplikimi i kremit ton Marvinia sërish në mëngjes dhe në mbrëmje. Për efektin e mirë lubrifikant që ka.